Dretoria e përgjithshme e sektorit marrëdhënieve me publikun me median, policia rrugore ka hapur një grup të posaçëm i cili merret me monitorimin e rrjeteve sociale siç përfshijnë Facebook, mm -hmm. Instagram, TikTok, apo dhe portalet ndryshme që gjatë gjithë kohës angazhojnë persona, punojnës policie që kanë edhe pjesë pasioni të monitorimin e këtyre rjeteve sociale për të bërë të mundur ajonimin dhe adetimin e shdo lojnë gjarëja apo ndodhije që mund dodi në kohë reale mm -hmm. dhe në shpesher kemi publikuar dhe panë një filmike kur e, punojnës policie në kohë reale kanë konstatuar shkelës të kodit rrugor live. Pra, duke indjeku në përmijet aplikacionit TikTok, live, ne kemi mundur, kemi pas të mundur evidentimin e kundravajtësit administrativ dhe kemi konstatuar në live. A, live, pra atat të cilët janë, kanë hapur një video live Shkelien, dhe në cilën po bëjnë shkelje. Shkeljen. Kënë janë të kapni në ko? Po, kemi raste, konstatimi, live. Qëfar pra, shkelje ka qenë kresisht duke u bërë? Po, kemi pas raste ku një për një drejtusë mjeti, për dorte sinjalizimin pamor apo zanor të fene të policisë së shtetit, i cili lajf përfëshie për i si punojnës policie, por realisht nuk ishte një punojnës policie dhe ne kemi